Abuzimi me çmimet fundosen 8 administrator, ja kush janë qytetet me më shumë shkelje. Gjatë 48 orëve të fundit janë vënë në hetim 8 administrator subjektesh për abuzime me çmimet e produkteve që tregtojnë në pikat e shumicës dhe pakicës të tregut të fruta perimeve, ushqime dhe produkteve farmaceutike. Në Tiran, u vunën hetim në gjendje të lirë 5 administrator, ndërsa një administrator u ndëshkua me masë administrative 50.000 lekë. Pasi ushtronin aktivitetin e shitjes së produkteve ushqimore pa e regjistruar pranë organeve tatimore dhe dyshohet se kanë përpiluar fatura tatimore të shitjeve fiktive të çmimit të produkteve që tregtojnë pikat e pakicës duke abuzuar dhe përfituar me çmimet e tyre. Ndërkohë në Durrës janë ndëshkuar me masë administrative me nga 50.000 lekë dy pronar dyqanësh me artikuj të ndryshëm ushqimor pasi tregtonin mall pa faturë, si dhe pronari një farmacie pasi u konstatua se nuk kishte afishuar listën e çmimeve. Në Vlorë, u procedua penalisht administratori një supermarketi në lagjen Uiftot, pasi në supermarketin në pronsinë e tij janë gjetur disa produkte ushqimore të skaduara, si dhe u ndëshkuan me masë administrative me 80.000 lekë dhe 50.000 lekë dy administratorë me aktivitet tregtimi artikujve ushqimor dhe industrial, si dhe fruta perimeve, të cilët u gjetën të parregullt në aktivitetin në ushtrimin e aktivitetit. Në Elbasan u proceduan penalisht dy administratorë pasi nga kontrollet rezultuan se ushtronin aktivitetin e shitjes së produkteve ushqimore dhe farmaceutike pa faturë tatimore dhe pa regjistruar ato pranë organeve tatimore. Kontrollet do të vijojnë në të gjithë vendin pa ndërprerje dhe në këtë kuadër policia e shtetit fton qytetarët të denoncojnë në numrin 112 komisariatin digital çdo rast abuzimi me çmimet apo me afatet e skadencës së produkteve që ata blejnë, thuhet në një njoftim zyrtar të policisë.